Të premten është mbajtur tryez me temën Politika Speciale për Serbinë e Jugut. I pranishëm në panel ka qenë edhe kryetari i komunës së Bujanocit, magjistër Nagip Arifi. Familjen Halimi nga fshati Breznic e gëzojnë me një shtëpi të re. Tregu i qytetit ishte përplot me vizitor, një numër i konsiderueshëm i blerzve ishin mërgimtar. Përshëndetje të nderuar shikues, mirë se vini në lajmet qendrore të orës 18:30 këtu në Radio Televizionin e Bujanocit. Të premtën në media qendrën në Beograd është mbajtur një tryezë me temën Politika Speciale për Serbinë e Jugut, ku i pranishëm në panel ishte edhe kryetari i komunës së Bujanocit, magjistër Nagip Arifi. Sipas Arifit, në komunat e Bujanocit dhe Preshevës, në disa vendbanime, popullata jeton si në shekullin e 15, pa rrymë dhe pa ujë, edhe pse në disa vendbanime ka mbetur një numër i vogël i popullatës. Në media qendrën në Beograd të premten është mbajtur një tryezë me temën Politika Speciale për Serbinë e Jugut, ku i pranishëm në panel ka qenë edhe kryetari i komunës së Bujanocit, magjistër Nagip Arifi. Para fillimit të debatit, ku të pranishëm kanë qenë edhe Ervin Hofer, ambasador i Zvicrës në Beograd, Jorgovanka Tabakovic, nënkryetare e Partisë Përparimtare Serbe, ekonomisti Aleksandar Stefanovic, kryetari i Vranjës, Zoran Antić, studentja e Fakultetit Ekonomik në Bujanoc Zymrite Halimi dhe drejtoresha e qendrës mediale Ofelia Backovic Shami, është transmituar dokumentari Njerëzit pa ëndra. Para së gjithash vjen mirë që është ambasadori i Shtetit Bashkuar të Amerikës këtu prezent, gjithashtu ambasadori i Zvicrës, ata të cilët kanë bërë shumë për Bujanocin dhe Preshevën dhe gjithë jugun e Serbisë, sepse që nga viti 2001 këndaj kanë investuar mjetet të mjaftueshme sa i përket të përmirësimit të infrastrukturës. Kryetari i komunës së Bujanocit, magjistër Nagip Arifi, jo vetëm që bisedën e tij e kishte filluar në gjuhën shqipe, ai po ashtu kritikoi edhe autorit e dokumentarit, të cilët sipas tij as 50% të gjendjes reale nuk e kanë transmetuar në këtë dokumentar. Sipas Arifit, në komunat e Bujanocit dhe Preshevës, në disa vendbanime popullata jeton si në shekullin e 15 pa rrymë dhe pa ujë, edhe pse në disa vendbanime ka mbetur një numër i vogël i popullatës. E kjo jo që nuk kam perspektivë, por numri i forcave të sigurisë është aq shumë i madh sa që nuk dihet çka bëjnë dhe kënd e ruajnë. Kryetari Arifit gjithashtu ka deklaruar se komuna e Bujanocit e ka përpiluar planin strategjik të zhvillimit për vitin 2007-2017 dhe në bazë të kësaj strategjie, komuna e Bujanocit në vitin 2010 është shpallur komun me ambient të voliqëm për investime. Veç tjerash, Arifi ka potencuar edhe mos interesimin e qeverisë së Serbisë për të investuar në komunën e Bujanocit, njëkohësisht edhe mos gatishmërin e ruajtjes së stabilitetit në këtë rajon. Gjatë bisedës së tij, Arifi ka kërkuar publikisht edhe objektin për hapjen e fakultetit në komunën e Bujanocit, ku njëkohësisht i ka bërë me dije se procedurat i privatizimit në komunën tonë nuk u zhvilluan në mënyrë të drejtë. Në premierën e filmit Njerëzit pa ëndra, të pranishëm ishin edhe ambasadorja e SBA-ve Mary Warlick dhe menaxheri i programit të PBuild Nikolas Herkules. Filmi Njerëzit pa ëndra është projekt i qendrës mediale të Beogradit, financuar nga programi PBuild. Komplet materialin e kësaj tryeze, si dhe fjalimin në tërsi të kryetarit Arifi, do të mund të ndiqni pas edicionit të lajmeve. Familja Halimi nga fshati Breznic, e cila jetonte me dy brenga, mungesa e kryefamiljarit i cili ka vdekur para 4 viteve dhe streha mbi kokë. Kjo e dyta, duke i falemderuar njerëzve human, tashmë nuk do t'jetë breng e kësaj familje, sepse shtëpia e re është në përfundim e sipër. Familja Halimi nga fshati Breznic e epër me e përbër prej pjesantarve jetonte me dy brenga. Njëra për mungesën e më të dashurit të tyre që kishte vdekur 4 vite më parë dhe tjetra strehimin mbi kokë. Kjo familje deri pak ditë më parë jetonte në një shtëpi të themi të mjerueshme dhe me një gjendje ekonomike të papërballueshme ku menzi ja dilnin mbar.
Fshatarët e fshatit Breznic, ku çdo ditë më shumë ndjeshin dhimbjen dhe haseshin më përsa afërmi me këtë gjendje që përjetonte kjo familje, morën iniciativën që të dilnin në ndihmë. Këta banor së pari kishin dërguar disa fotografi të shtëpisë një bashkëdhetari i po të këtij fshati me vendbanim në Hamburg të Gjermanisë dhe ky i fundit kishte pranuar që t'i paraqesë këto fotografi në xhamin e Hamburgut, ku më pas këtij aksioni u bashkangjitën shumë bashkëdhetar nga gjitha trojet shqiptare. Gjithashtu edhe banorët e fshatit pa hezitim kishin dhënë kontributin e tyre, disa me mjete materiale, disa me punë fizike, ku dhe i dolën në ndihmë kësaj familje. Kamera jonë sot ishte atje për të parë nga afër se ku kanë arritur këto punime dhe Shpend Xhelili, njëri nga iniciatorët e këtij akti human, na njoftoi më hollësisht rreth kësaj iniciative. Hapin e parë kemi marrë disa tri që jemi interesu me nxjerr një familje nga varfëria, nga shtëpia vjetër që ka qenë më herët. E kemi filmu apo e kemi fotografu gjendjen që kanë pasur më herët, mandej i kemi publiku për mes internetit disa bashkëfshatarëve që jetojnë në Mërgim. Ata kanë pa gjendjen që jetojnë kjo familje varfër, prej katër anëtarësh, tre fëmijë dhe nëna atyre. Mandej, kura kanë pa ata se çfarë gjendje është, me në rend kanë marrë hapën e parë. Ajo është një shoqat humanitare, xhamia e Harburgut në Zvicër, edhe nuk kanë nguru me njerë, kanë dhënë pëlqimin që duhet të ndërtohet kjo shtëpi urgjentisht. Edhe nuk ka shku 3-4 ditë, me njerë kemi porosit materialin ndërtimor. Vlen të përmendet shumë që rinia fshatit tonë nuk kanë nguru në ndërtimin e kësaj shtëpi prej kur e kemi prish. Mandej deri në këtë gjendje që është tash me punë vullnetare ka ndihmu këtë shtëpi. Gjithashtu kur ka fillu në ndërtimi kësa shtëpije, mandej jenë paracit edhe disa fshatar tjerë që jetojnë në Gurbet, që tani për momentin nuk të përmendim me emra, por kur ta prorojmë shtëpin apo kur ta prejmë shiritin, atëherë do t'i dalim me një raport se kus sa ka kontribu në ndërtimin e kësa shtëpije. Dhe tani për momentin shtëpia është në këtë gjendje. Deri ku ka arrit? Ndërtimi të vallës dalin në kry plotësisht, ka metë tash vetëm të lyhet brenda. Uji është instalu, kanalizimi, rryma, dritarët janë vendos, vetëm ka metë të lyhet. Dhe besojmë që po mobilit atë brenda 2 javë, besojmë që do të jetë e gatshme për banim. Kjo familje ka qenë ka pas nevojë shumë të madhe për me e pas një shtëpi të re, për shkak që kushtet ekonomike i kanë të rënda, jetojnë mendima me vitra ma herët, po edhe mendima nga komuna. Edhe shtëpia ka qenë shumë e dëmtuar, po thuj se e pa banushme, por ata e dinë se që shkanë jetu aty, edhe shqyqër zotit që më në fund dora e mire dhe zemra mire njerëtve humanitarë, ka bërë që kjo shtëpi tani tjetë në këtë gjeni, që është tani dhe shpresojnë që ata ta gëzojnë për gjithmonë, sidomos fëmijë që janë të veqë. Pra gjithmonë ka njerës human dhe zemërgjër që t'i dalin në ndihmë të tjerve. Falë këtyre njerëzve, kjo familje do të mund të paktën të lesoj dhimbjen dhe të heqë një brengë që kishte gjithë jetën. Brenda 2 javë, familja Halimi nuk do të përballet më me vështërsitë e banimit dhe që sot vrehej gëzimi në fytyrat e fëmijëve. E aq më tepër nëna e fëmijëve, e cila nga emocionet e gëzimit nuk mundi të prononcojë para kamerës sonë. Nën kryesimin e kryetarit të komunës së Bujanocit, magjistër Nagip Arifit, për nesër është paraqarë të mbahet seanca e 5 me radhë e Këshillit Komunal. Në këtë seancë për shqyrtim dhe aprovim janë paraparë 10 pika të rendit të ditës. Ndër pika që do të shqyrtojnë janë hartimi i vendit mbi llogarinë përfundimtare të buxhetit të komunës për vitin 2011, raportet e punës me raportet financiare për vitin 2011 të disa ndërmarjeve publike, si dhe programet e punës në planin financiar për këto ndërmarje. Seanca punime do të fillojnë në ora 10 dhe do të mbahet në sallën e kuvendit komunal.
tregu i qytetit ishte përplot me vizitor. E gjithë kjo, jo që është rritur numri i tregtarve, por nga ana tjetër numri i konsumatorve ishte më i madh. Gjatë vizitës që i bëm tregut, vretëm se një numër i konsiderueshëm i konsumatorve, gjithsesht blerësve, ishin mërgjimtar. Krahasuar me tregjet e mëparshme, çmimet nuk dallojnë shumë. Disa janë më të ulta se herave të tjera, e disa të tjera paksa më të larta. Kjo sipas shitësve ndodh nga vendi ku furnizohen ata. Për dallim nga të hënave tjera, sot tregu i qytetit ishte përplot me vizitor. E gjithë kjo jo që është rritur numri i tregtarve, por nga ana tjetër numri i konsumatorve ishte më i madh. Gjatë vizitës që i bëm tregut, vërejtëm se një numër i konsiderueshëm i konsumatorve gjegjësisht blerësve ishin mërgjimtarët të cilët në këtë periudhë gjenden për vizit në vendlindje. Edhe pse jo para kamerave, ata thonë se nuk i pengon as pak temperaturat e larta. Ata ndjehen të gënaqur dhe kur vizitojnë tregun sepse takojnë bashkadetarët e tyre me të cilët shmallën duke biseduar. Krahasuar me tregjet e mëparshme, çmimet nuk dallojnë shumë, disa janë më të ulta se herave tjera e disa janë pak sa më të larta. Kjo sipas shitësve ndodh nga vendi ku furnizohen ata. Për 1 kg domate duhet t'i ndajmë 30 deri në 40 dinar, ndërsa për 1 kg speca 60 dinar, lakrat dhe tranguj 30 dinar 1 kg. Qept 30 dinar, ndërsa patatet 20 dinar, fasulja kushton 220 dinar, kurse orizi 120 dinar. Çmimi i vezve për një paku ishte nga 250 dinar deri në 300 dinar. Karotat kishin çmimin nga 50 dinar. Çmimi i nektarinave, bananeve, pjeshkëve dhe kajsijave ishte 100 dinar, ndërsa shalqiri kishte çmim prej 25 dinar për 1 kg. Si pas shitësve të këtyre produkteve, zakonisht në këtë periudhë të gjitha çmimet ndryshojnë për shkak të daljes nga tregu i konsumit vendas dhe fillon futja e produkteve të importit. Prodhimi vendas është kryesori që ndikon drejt për drejt në ndryshimin e çmimit. Në fillim të javës së ardhshme, përsëri do të shtrenjtohen prodhimet ushqimore, njofton agjencia Tanjuk për ciel e përdiqmja Blitz. Si pas kësaj gazete, përsëri do të shtrejtohet qumshti dhe prodhimet e ti, pijet alkoholike dhe prodhimet e përpunuara të mishit. Disa lloje speciale të bukës do të shtrejtohen në javën e ardhshme ndërmjet 5 dhe 11%, ndërka çmimore të reja do të kenë edhe qumshti dhe prodhimet e qumshtit, prodhimet e përpunuara të mishit dhe pijet alkoholike, kanë thënë tregtarët për agjencinë Tanjuk për ciel e përdiqme Beograd ose Blitz. Qumshtet dhe prodhimet e tij do të shëntohen prej 2 deri në 5%, prodhimet prej mishit të terur deri në 10%, ndërsa pijet alkoolike deri në 5%. Kompanitë që kanë vendosur të rrisin çmimet e prodhimeve të tyre, këtë arsyetojnë me shtrëngtimin e lëndës së parë dhe kursin jo stabil të dinarit. Në pjesën e parë të qershorit në Serbi janë shëntuar ëmbëlsirat, pemët dhe perimet e konservuara, peshkuin ngrirë, preparatet kimike shtëpiake dhe kozmetika. E gjithashtu edhe çmimi i mishit të shtrejtuar për 20%, të cilën gjë prodhuesit dhe therrësit e mishit e arsituan me shtrejtimin e ushqimit për kafsh dhe rritjen e vlerës së euros. Në muajin e kaluar gjithashtu janë shtrejtuar edhe vaji ushqimor, pijet jo alkoolike dhe pastat. Ekspertët kanë vlerësuar se lëvizja e kursit të valutës vendore është arsyeja kryesore e shtrejtimeve. Nga Banka Popullore e Serbisë kanë thënë se shkolla e inflacionit ndërvjetor në Korrik ka arritur vlerën 5.5%. Dhe rritja kësaj shkolle ka ardhur në mas të madhe nga shtrëngtimi i prodhimeve ushqimore. Për trenet radhaze, vazhdoi festivali tradicional Vera Kulturore 2012 nën organizimin e Shtëpisë së Kulturës në Bujanoc. Manifestimin në fjalë këtë vit ishte organizuar për të 19-ën herë me radhë në të tre nacionalitetet, serbe, shqipe dhe rome. Por më gjërësisht ndjekim kronikën në vazhdim. Vazhdoi për trenet radhaze festivali tradicional Vera Kulturore 2012 nën organizimin e Shtëpisë së Kulturës në Bujanoc. Si zakonisht edhe këtë vit në kuadër të këtij festivali ishin organizuar aktivitete të ndryshme, të cilat si gjithnjë u performuan në qendrën e qytetit. Manifestimi në fjalë këtë vit ishte organizuar për të 19-ën herë me radhë, ku ishin para parë të zhvillohen programe kulturore artistike me këngë dhe valle në të tri gjuhët, serbe, shqipe dhe rome, ku të pranishëm ishin qytetarë të shumë. Mbrëm ishte edhe nata e fundit e festivalit në fjalë, ku morën pjesë dhe i shoqëritë kulturore artistike,
Zëri i Luginës, Shoqëria Kulturore Artistike nga Macedonia dhe Vrelu nga Rakoci, të cilat prezantuan disa valle të traditave të ndryshme. Sipas organizatorit të këtij festivali, Naim Saliut, gjithçka kishte shkuar siç është planifikuar dhe thot se viteve të tjera presim që të kemi organizim edhe më të mirë. Kjo është e nënme të herë që mbahet, por ne si partneri këti organizimit jemi që 4 vitet e fundit, pra e kemi bashkangjit këti organizimi edhe kemi pas musafir deri më tani nga Turqia, Kipro, nga Macedonia e shumë vende tjera, pra ka një karakter ndërkombëtar. Sa i përket organizimit, ne kemi jemi pregatit pra shumë herët, pra kemi një përvoj të më parshme edhe në ka ndimu kjo që ke festival të kaloje sa më mirë. Vera kulturore nuk do të ketë ndalur këto, por do të vazhdojnë nga 18 kurriku me koncerte të ndryshme të shoqërive kulturoro-artistike të komunës tonë. Edhe këtë vetë Vera kulturore financohet nga buxheti komunës së Bujanocit nën organizim të shtëpisë së kulturës. Kemi arritur edhe tek parashikimi i motit për ditën e nesërme. Sipas meteorologëve, nesër mbi vendin ton do të jetë mot me diell, ku temperaturat minimale do të jenë 14 gradë Celsius, ndërsa ajo maksimale 26 gradë Celsius. Shikues të nderuar, juftoj që pas edicionit të informativ të ndiqni tryezën e rrëmbullakët e cila është mbajt në media qendrën në Beograd, ku i praneshëm ishte edhe kryetari i komunës së Bujanocit, magjistër Nagib Arife. Para se të ndajemi, juftoj që të ndiqni edhe njëherë titujt kryesor të lajmeve. Të premten është mbajtur tryezë me temën Politika Speciale për Serbinë e Jugut. I pranishëm në panel ka qenë edhe kryetari i komunës së Bujanocit, magjistër Nagib Arife. Familjen Halimi nga fshati Breznic e gëzojnë me një shtëpi të re. Tregu i qytetit ishte përplot me vizitor, një numër i konsiderueshëm i blerzve ishin mërgimtar. Shikues të nderuar, ishte kjo e tëra sa i përket edicionit informativ të orës 18:30 këtu në Radio Televizionin e Bujanocit, duke ju falemderuar për vëmendjen tuaj dhe bashkë miru pafshim.